Qyteti I Durrësit I ka dhënë lamtëmirën e fundit kompozitorit të mirë njohur Agron Xhunga, por I paharruar do të mbetet ai, siç janë të paharruara këngët që ai la, si të dua, si lule maj, në ekranin e televizorit dasëm në fshat e të tjerë. Agron Xhunga, për dekada me radhë kontribuoi në muzikën shqiptare duke u bërë një nga kompozitorët më të kërkuar. Ai ka kompozuar për zërat më të bukur të skenës, duke filluar që nga e madhja dhe e paharruara Alida Hisku. Por po aq të paharruara do të mbeten bashkëpunimet e tij me shkrimtarin ton të madh Ismail Kadare. Ndarja e tij nga jeta në moshën 69 vjeçare pasoi një sëmundje të rënd, ishte e parakoshme. Familjarët dhe miqtë e tij të shumtë organizuan këtë ceremoni homazh me qëllim që edhe publiku, I cili për vite e vite me radhë ka kënduar përmendësh këngët e tij, të mos rrinte pa I dhënë lamtëmirën e fundit.